Ndaj ka nezhi, po, edhe nezhi të futbol. Kem, edhe kem nenin kotër. Po? Qeveria Republikës Kosovës po mundot me qitë të hysyve opinionit publik, edhe këta analistat që s'pe lezojnë letrat. Po tu, blerimi si lezojnë letrat vetëm dhe shtu flet? Nuk e di a i lezojnë, se nëse i lezojnë, atëre i lezojnë nenin kotër. Qërë thët nenin kotër? Thët për të zbatuar nenin shtatë, që i bjen vetë menaxhimin, sa më pravlanjen. Kosova nis më njerë, negociata të kodrë dialogët dërmjetësuar nga Beja për përcaktimin e aranjmoneve dhe garancive specifike që sigurojnë një nivel të duhur të vetë menaxhimit për komunitetin sërb, plap në përputhje me marrëveshjet e kaluara. Kjo marrëveshja e Ohrit. Pse po thuin, po na nxjerrin nenin Zajnicën pej pako. Po e kanë nxjerr vetë me nen, veçantë. Thotë Kosova fillon më njerë, Gjomani nen tjetër ku thotë Serbia fillon më njerë. Që lindar në marveshët të orit, gjomra një në tjetër, ku thëtë Serbia fillon me njerë dishka dhe bo. Mirën, këtu të mirë, ku thëtë Kosova fillon me njerë, me njerë, zbatimin e njerë, shtorë dhe njerë dhe. Ta kontekstualizohet, ka po thu, Kurti e ka po asociacion më të rëzikshëm se Faqi edhe Mustafa. Jo, Kurti e ka pru samoupravlanjen, Hashimi dhe Ednicën, kjo ka qitë përmi samoupravlanjen, s'ko me posë mundësimi i e këmo asë samoupravlanjen, asë dhe Ednicën. E Isa? Isa e ka pru parimet e statusit të asociacionit. Parimet e statusit të asociacionit, Isa e kalonin e në miqunë kushtetuse. Ama kështu e kemi një pikë. Ka shkunë kushtetuse. Kështu e kemi një po, vetë pak një pikë me shumë rëndësi. Kurti se bëri asociacion? Ku e ki asociacion? E, tash, na po flasu. Na jem këtu që Kurti se ka bo, e akomi bo, ata tjerë që të vinë akomi bo kë, nuk e di, po pe apo qarës kanë. Se të e kam pranu. Po kështu e thanë dhe pa e bo, pa e bo se s'ka qare. Atërme se se ka po, kjo du të me prunë ku vend, edhe unë e garantoj për një vot, që ka më shbo, edhe aja 2013-ës, edhe kja 2015-ës, edhe kja 2023-ës. Nëse e bjen ku vend, një dokument që shbohën gjitha këto, një vot ja garantoj. Cilën vot e garantoj? Një vot ja garantoj të lëtë kësë që e ka, ma shumë smoj. Se votën e vajzës ti e garanton? Po, garantoj për me a shbo. Pa e ndoshta së mendon si ti? Ej, ajo, nuk leshis mendon si unë. Po, unë jam këshiltor. Ti e këshiltor, po, ajo vendos. Po, unë jam këshiltor, se ajo vendos. Ajo vendos për vot. Po, prandej për dhem. Unë jam këshiltor dhe e garantoj Albin Kurtin që e ka një vot për shbërjen e Zajnicës, edhe për shbërjen e samoupravlanjes, edhe për shbërjen e kaj dialogu që dënë. E pse duhet mi shbërë për shpërvotje? Së përbërë të kërë mu mi shbërë. Spahiu, spahiu se Albin e kam qështjen e komunikatës pas taj. Jo, qështjen e komunikatës pas taj me...